As-salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu Allahu ne falendrem, salavatet dhe selamet për nga merit sallahu alaikum wa sallam ja, Të dashur dhe zëtën dërvore motër, vazhdojmë edhe sot me një porosi të për nga merit sallahu alaikum wa sallam Porosi të, të zgjedhuna për qenë qoqëru si jonë në këtë ditë të vështira, në këtë ditë problematike, në këtë fatkeci si E cilë në ka ndodhë neve, po dhe botës në përgjithësi نرفن أبو سيد الخدري رضي الله عنه وأبو هريرة رضي الله عنه تسيرت ثون سا أمير صلى الله عليه وسلم كثون ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذن ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه رواه البخاري ومسلم thot për nga mirë i sallallahu alaihi wa sallim, gjdo gjë që e godet besimtarin, muslimonin, qoft lodhje, apo dhimbje nga smundja, apo angazhimi, breng, mërzi, dëmtim, lëndim, apo piklim, ma dhe edhe thera që e shpon atë, është kak që Allahu të jashlujen mëkatet ati. Këta dijët, E registron imam Bukhariju në sajvën e ti dhe imam muslim i gjithashtë në sajvën e ti. Pra, për nga meris rëllahu a.s. Në e të me kuptu e me këtë hadith, se kretë gjatë e përdiqme, si të mos ato që neve në shqetësojnë, edhe në qërahatëtojnë, ato që i logarisim fatkeci, ato që i logarisim vështirësi, ato që i logarishtim bela, ato që i logarizim të lashe, që në ndodhin për gjdo dit, qofta ajo lodhja, qofta ajo dhimbja e së mundjes, qofta ajo brenga, mërzia, dëmtimi, lëndimi, piklimi, ma dje dhe thera kur në shpon këmbën apo gjishtin, kretë këto janë sebeb që Allahu i madrishëm me në kaplu me mshiren e ti edhe me në ishli më kate tona. E para, të ndodhje me caktim të zotit, e dyta janë më shqirë për besimtarin, sepse e ndimën atë për të shlu mëkatet e kaluarë. A ka njëri që nuk bënë mëkatet? Nuk ka njëri. Të ne musimanët në këndëvështimin fetar, nuk ka njëri që nuk gabonë. Njëzit nuk janë me lache. Dhe maj mirë i pitrështë e që pëndotë, mirë për në këtë rast, Allah i madhreshëm me urësin e tië, Ne i bëri edhe disa gjera të rëndon të atëzakonshme që neve në ndodhin që dëdit Të bëhen shkak për të ne i shluj mëkatet e gjunahave tona që i bëjmë ne Andaj, edhe kjo fatkeci që në ka ndodh, edhe kjo mërzi që në ka ardh Edhe kjo shqecim, edhe ajo panik që e ka dykosh Kretë këto të besimtari ka në rol pozitiv Përfiton për tërë e besimtari fiton mas paku që fiton në shlyre në mëkateve. Cilët janë mësimet dhe prosit që i marim nga kërëj hadithi për Ameritës. E para, se s'mundjet, epidemit, të gjitha gjërat që na dëmtojnë neve, janë pastrim për besimtarin nga mëkatet, janë ngritjet dhe gëradave, me kush që të kemi sabër në të. Të kemi sabër. Në kësi situate, kush është realisht ajtë që përjeton fatkecij, si që kanë thonë djetartë, el musabu men huri me thewabu. I goditur nga fatkecia është aj që privohet nga shpëblimi i kësej fatkecia. Po, se ne e shojim edhe vetë dhe vazhdimisht bindemi, nuk ka njeri që nuk i ndodhë ati në një fatkeci njëtën e ti. Nuk ka njeri që këtë jetë e ti ishko në regullë, pa probleme, pa zënka, pa telashe. Mi për nëse na bëjmë sabër, atër Allahu këtë fatkesi, këtë problem, këtë vështirësi e shëndron në fitore, duke në dhonë neve shpëblimin, duke në dhonë neve faljen e mëkateve. Qka është mësimi edhe porosia tjetër që del nga kjo hadithi për nga meri sallahu aleyhi E dyta, se fatkesit, smundjet, dhimbjet, trupore, ato shpirtnore, e godasin gjdo njeri, gjdo njeri, s'ka njeri edhe milioner, edhe i pushtetëshëm, edhe i famshëm, të gjithë kanë momente të fatkecive që i përjetojnë, të dhimbjeve, shpitnore dhe fizike që i përjetojnë ata. Mjëllë po, për besimtarin që i kanë mëshirë, edhe dhët që i kanë dëshkim kosmologik për të tjerët. Edhe këtu dëshesh aja që i kemi thonë një pëj takimeve të mërshme, fa innakum ta'lamuna kama ya'lamun edhe ju ve ju dhem si u i dhem aty ve walakin terjun min allah ma la yerjun por ju shpresoni prej Allah atë që nuk e shpreson ata ande kjo është epërsia e besimit që ka njeriu në jetën e ti. tre brenga dhe pikllimi është rezultat i të menduarit ton rreth një të keqe që, që mund të na vjen apo një të keqe që, që na ka ardhur dhe përderi se na mendojmë rrëfësaj, atër kjo shkakton brengën dhe piklimin, dëmtimin ose lendimin e zemë rëson, dhe jep rezultate të më thonë të dhimbjeve shpirtënore. dhe që besimtari nuk duhet të angazhon vetën duke mendue, dhe duke u friksue se shka ka me ndodhë, për e më shetët Allahu dhu gjelal edhe vazhdojnë u thimit i se të që e godet atë, dhe bëllafoqen me sabër Allahu e shpërblen dhe kjo është mirë për te, dhe qka do që e godet pi mirave, e fërëndur në dhomë për të, dhe kjo është mirë për të, dhe këtë nuk e ka asku që të përse besimtarit. 3, 4, besimtari beson se krejt që ka i ndodhë në jet, i ndodhë me caktim të, të Allahu subhanu wa tala. Dhe kjo besim është ajo që e bën besimtarin tjetë i kënaqur me krejt ato gjera që i ndodhë në jet, që fëshin të mira apo të këqia. Dhe nëse besimtari e përbalon një të keqe që i ka ndodhë me caktim Zotit, me knaci, e përjeton, e pranon, me knaci, felehu rrida, atër aje fiton knatsin, e fiton knaci në Allahu të gjelar. E nëse njeri u balafaqohet me caktimet e Zotit, edhe ato që janë të dhemshme, edhe ato që janë të këshia, me hidrim dhe mlefosje, felehu sakat, ati të kompasaj hidrimi dhe mlefi Allahu subhanahu wa ta'la. Andaj, besimtari kur përbalet me caktimit e Zotit me knasi, e largon nga veti e ti shqecimin, zhgënjimin, demoralizimin, dhe nuk hum shpres në mshirën Allahu subhanahu wa ta'ala. Pes, brenga, nëse dominon të kënjeri dhe këtu është elementi që na du të rezistojmë, nëse dominon të kënjeri ajo e dobson edhe mentalisht, po edhe fizikisht. Andaj ka thonë djetar për parë, felhem mu ju dhibu rrijal. Brenga i shkrin burat. E shkrin dhe më thonë, edhe fizikisht, edhe mentalisht, njëri u që është ingarkuar me brenga, nuk është i fuqishëm për t'i rezonuar gjerat mirë dhe sakt, edhe nuk ka fuqi fizike për t'i rezonuar ato. Andaj besimtari nuk lejon që t'i vinë ati brenga dhe piklime, por i rezonuar ato, duke i pas parasish këto fakte që i përmendiri tani. Gjasht, muslimani qëka do që i ndodhë në jet, e ka parasyve sh dhe shpreson shpëblimin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ande kjo, e nëzit atë në durim, karë që gjdo të keqe që i ndodhë ati në jet, qoft në vetën e ti, qoft në shpirtin e ti, qoft në pasurin e ti, qka do që i ndodhë, e bënë sabër, sepse e dinë se, nëse aji u bënë sabër fatë që i ndodhë nga Allahu Subhanahu wa Ta'ala, do shpëblimit pë subhanahu wa ta'ala. Shtat, besimtari që u thëndre të Zotit Zulgjelal, kër e ngodasit të këqijat, ajo është mes dy pozitave të adhurimit Zotit. Pozita e parë, është qëtë durimtar, të mos qëtë i hidruar me caktimin Allahut. Andaj, kush është durimtar, fiton shpëblime pa kufi dhe pa masë. Si që dhëtë Allahu vëllë në Kur'an, inë ma ju affa sabiru në ajrë bi gajri hisab. Allahu wa paguan dulimtarve shpëblimin pa mas, pa kufi. Dhe, porosia osia tjetër dhe më thonë e teta, dhe kategoria me lartë është tjend këna qër me caktimin Allahu subhanu wa ta'ala dhe këna me këtë sprov, me këtë bela dhe me këtë kënaci e adhurin Allahu subhanu wa ta'ala wa ta'ala e farëndojnë atë dhe janë mirë njohës në ti, edhe në të këqia. Dhe dhëtë kjo është një kategori pak e nartë të cilët nuk mund të arinë të gjithë njerëzit, por një grup i caktuar i besimtarve. Niveli parë, ka shi i fatkecive është durimi. Niveli dytë është jesh i knachur me këtë që të ka ndodhë. Niveli tretë është të farëndrosh Allahun për këtë fatkecime të cilët ka sëpruhu. Që zakonisht nuk arinë të gjukush për njerëzve të të falënderojmë Allahun për fatkeqësi sepse ne harrojmë me falëndu Allahun për të mirat që ne ka dhonë, E të mos flasim me falëndu Allahun për të këqijat sepse kur e falëndon njeriu Allahun për të këqijat që i ka dhënë atij, atë kur e kupton se çdo gjë që na ndodh neve, na ndodh me urtësinë absolute të Zotit dhe me, do thot, kujdesin e veçantë që ka Allahu ndaj nesh, dhe se Allahu çdo gjë që ia ja çon besimtarit ka një pasojë pozitive që na për momentin nuk kuptojmë ose nuk mund ta perceptojmë atë. Andaj, tha pekamberi së Allahu Aleyhi Vesem, që gjëgjët që e godet besimtarin, që lodhje, që dhimbje, që oftë brengë, që oftë mërzi, që oftë piklim, që oftë lendim, ma dhja thera që e shpon, me to Allahu i ashtu nga ti më katet, me kush që na bëjmë sabër në këto që na ndodhi neve. Pra kjo është një porosi e pekamberi së Allahu Aleyhi të cilën do të kemi me vetën këtë sprov, për të kaluar malet atë dhe për të marë mesajin e duhur nga kjo që nga ka spruar Allahu subhanët tëre. Lusë Allah në jepë shëndet të imanit, shëndet të trupit, shëndet të mendjes. Lusë Allah në jepë bereqet dhe mshirë në jetën tonë. Lusë Allah në të naruan nga gjdo së nga gjdo infektim. Lusë Allah në madhishim ata që janë sëmurë Allahu të ishëran. Mjekve që janë 24 orë në shërbim të sëmurëve Allahu të jepë fuqi, të jepë vullnet, të jepë entuziasm, të jepë elan dhe të jepë shnet e bereqet e të natëmirat gjithashtu Allahu dhe gjithë popullë tonë, Allahu jep udhëzimin në fejnë ti, dhe i ruan nga gjithë e keqa, e keqa e vetë, e së tjura dhe e keqa e vejpa dhe të rezut, i shpërreft dhe ju bekoft, dhe selamu wa barahmetullahi, wa barakatuh.